Ditën e shtunë, skuadrat e ultës të basketbol do të ndeshet me skuadrën Goga Basket në fushën e kësaj të fundit. Ekipi po stërvitet seriozisht për këtë ndeshje, pasi fitoria do të përforconte pozitat e liderit të kampionatit. Skuadra vjen të takim pasi humbje befasuese me Tiranën, të cilën e ka mundur lehtësisht në takimet e shkuara. Por e rëndësishme për të Vutën është që ajo humbje të shikohet si pikë reflektime për të përmirësuar gjërat për ndeshjet e ardhshme, thon protagonistët e kësaj skuadre. Por si e shikojnë humbjen në Tiranë disa prej lojtarëve dhe trajnerit të Vutës, si dhe përgatitjen për takimin e së shtunës, por dhe për objektivin e këtij kampionati? Yes, of course, very important. I think this game. Po, është vërtet është ndeshje e madhe, që na pret. Dy skuadrat janë në niveli shumë të lartë. Duhet të jap më të mirën në fushë me gjithë bashkë me skuadrën time. Kjo ndeshje nuk ka favorit, por unë shpresoj që skuadra ime do të dalë dhe fituese e kësaj ndeshje. Sportdashësit Dursak kanë shansin të qojnë një nga ndeshjet më të bukura të kampionatit shqiptar. Për sa i përket humbjes me Tiranën, ekipi kishte një ditë të keqe dhe kjo u duk qartë në fushën e lojës. Gjithçka është gati, jemi përgatitur në maksimum për gjithçka. I noticed have comment for this. Nuk më pëlqen të komentoj për arbitrat. Ndonjëherë ka arbitra të mirë, ndonjëherë qëllojnë arbitra jo shumë të mirë. Mund të them gjë për arbitrat, thjesht shpresoj që këtë ndeshje të kemi arbitra cilësorë. This is a match with good. Ndeshja radhës është me Gogën. Është një ndeshje e rëndësishme sepse është rival direkt për titull. Edhe luajm në fushën e tyre, kështu që do të jetë një ndeshje dyfishme vështirë, sepse nuk e njohim aq mirë fushën e tyre, por besoj që me përgatitjet që kemi bërë deri tani dhe pjesën tjetër të javës që kemi parë, besoj se do të jemi gati deri në ndeshjen e ditës së shtunë. Normalisht kur hum asnjëherë nuk është mirë, domethënë. Ekipi ishte gjithë poshtë moralisht, por gjithsesi ditën e hëmë patëm një analizë dhe besoj se aty unë ndje dhe thesa psikologjike e lojtarëve, edhe nga dita ditë është rritur për qëndrimi dhe kjo ndeshje është vlerësuar në maksimum, sepse është mjaftë e rëndësishme për ne, pas një muaj mjaftë keqë që kemi pasur ne në rezultate, besoj që nga ky muaj që vjen do të kemi kthesë nga Teuta. Çdo ekip do të thënë ka ato ciklit e veta të ngritjes dhe të zbritjes. Ky ka qenë thjesht një pjesë e ciklit do të thënë. Sezoni është i gjatë, priten edhe momente të tilla të vështira, por rëndësia është se si i përballon ato momente dhe i kalon do të thënë për të vazhduar përpara. Dhe besoj se ky ekip ka mjaftueshëm lojtarë me karakter dhe kampiona që arrin të dalin nga këto situata dhe besojmë që nga tani në vazhdim do të kemi një kthesë. Është një ndeshje shumë e rëndësishme. Ne duhet të mbajmë vendin e parë, se momentalisht jemi në vend të parë, me këtë fitore e mbajmë dhe konsolidem. Është një ndeshje e vështirë, duke ditë se Goga ka një ekip shumë të mirë, por mendoj që në këtë fazë që jemi s'na lejon më gabimet. Ndërsa ajo ndeshja me Tiranën ka qenë një aksident, sepse Teuta ka një ekip shumë më të mirë se Tirana. Dhe ka treguar edhe dy fazat e para që kemi rrapur lehtësisht, mendoj që ka qenë një aksident dhe shpresoj që të jetë aty, domethënë që ta kemi mbyllur me humbje me Tiranën dhe vazhdojmë me serinë fitore siç kemi pasur kampionat. Ekipi është ndërtuar mjaft mirë, domethënë kemi 6 huaj që do na ndihmojnë në arritjen e objektivave tona. Kemi edhe lojtarët shqiptarë që janë baza e ekipit që do të jenë shumë të rëndësishëm. Mendoj që me këtë përbërje shanset janë shumë të vogla që të arrijmë drejt objektivit tonë. You know, I'm really. Është ndeshje shumë emocionuese për mua, është ndeshje ndaj ekipit tim të vjetër. Do më jep akoma më shumë emocione fakti që kam munguar për shumë kohë në ndeshje. Do përpiqem të jap maksimumin tim për ekipin tim dhe për gjithë sportdashët. Që nga dita parë që kam marrë këtu, kam menduar vetëm që do jem kampioni përsëri këtij viti. Vetëm kampion dhe fitues të kampionatit. Champion. That's it. Psychology is a big part of sports. Nuk është hera parë që ne vendollemi në një situatë pas një humbje, por është normal, psikologjia është një nga gjërat më të rëndësishme në sport. Por në eksperiencën ime nuk është hera parë që jam vip pas një humbje,
duhet thjesht të përqendrohemi, të jemi më të afër me njëri tjetrin, atmosfera në ekip është e mrekullueshme. Ktu është atmosfera fituese. Të shtunës për dashjet e UTS janë ftuar të inkurajojnë skuadrën e tyre të zemrës në fushën e Gogës.